Patriota, mirëmbrëma, pushimi sonte me vënies po i drejt për drejtë pjesa e intervistës për te politike suknasëm, sot dhe murëm e është për marveshën, për tokë të jemi të vërlimi jonë. Jemi të dymaj, djekim i pas një majnë, këna festu e në aknas, rogat ka ndalë, zote ajre boft, me tjetë njësëm pa to, vazhdojnë a manku, presëm, si u bosë vë asacioni, vazhdojnë a mi pritë vizat e punës, e me lutë shefim për një rogë, e doren, si e përgjësi të hup kron, të amërë të ashtim të ashtë gjunë. Vardojnë a balafasumi të stota, për deri sa gjithë fokusin e kemi të politika. Pa zotë, sonë dhe ma shumë, sonë dhe mund së dirë shkreju sindikatës, vëndorët të sektorit privat, Jusuf Azemi. Mëronë, zotë Azemi, mirë se e në emision. Mëronë, mirë se zemë. Unë i rëzoj pak me kretë këtë stota, të e pozit këtë gjani e me dimajnë, e patë mësë dhe marveshën e Bruxellit, da është ta pikrisht me i për këtë punë, me dalë për te politikës, më marë në problemin konkret. Zotë Azemi, si e komenton, kemi pas deklaratët në ndryshme të akterve politik për zënëratat e reja, për klasën punëtore, për kuadrat e reja, që për largun për i venit. Ku është problemi? Ku është faja dhe sa është serioze? A dhe në vidishme sëtë biznesit edhe qeveria me këtë fenomen? Unë mendoj që situata sa është serioze po e din punëtorët, po e din edhe pronarët të kompanive, po nuk po e din shteti. Pse? Shteti nuk po e din sepse në fakt si masyne kanë probleme matë mëdha dhe matë meqme dhe nuk po mirën me problemet që mendojmë që jë madhore. Bile po them që këtë problemi i kjesë punëtorëve është tani edhe problem komtar, për me gjithate, une edhe para 50 vitesh kur kam paralajmëruar që do të kemi mungesë punëtore, kanë thonë që pajse po ja qepon që të po i bje për shtati e po thotë, edhe tash du të them diçka për herë të parë në studio. Ti e shqibin, në fidan që nuk ka me shku 2 vite edhe nëse vazhdojnë këtë trend kështu edhe nuk intervenojmë ne, në për spitales kemi pas mirë mbajtjit spitaleve dhe spitalet kanë më mbyllë. Këto po të thamë me plet përgjegjësi të plot, sepse unë jam për çdo ditë me punëtorë, për çdo ditë po themi ndoshta ka 5-6 takime i mbaj edhe në Çekuku, edhe në rrugë, edhe në punishte, dhe po flasë që vetëm qeveria është ajo e cila fare nuk ka shqetësim, e cila fare nuk po mendon që ta bëj një strategji dhe s'po këtë parandalojmë atë që ka mund parandalohet, por me gjithatë e fundi tani qështjes komtare e kemi të krymë, jemi në një kohë kur se cili familjarës e se cili punëtorë duhet të ashtëshej vetëm vetën, dhe për aspekte politike dhe komtare, normal që ne paguim qeverinë dhe parlamentin e Kosovës të merët me këtë qështje, tani ne merëm me vetën. Definitive, s'ka dyshim, jemi në shtetë ligjor, presëm zdo zjo mu regullu me lezë. Pa duhet pak me sirën në aspektin moral të korporatave të kompanive cilë të i shvizojnë punëtorët? Okej, regullë, ligjë është ajë cili obligon edhe monë shtetin, e monë edhe shtetin e garantonë edhe mirëqenën, edhe sigurin, edhe mbarvajten, ati që ka fëquit komunitetet dhe shësni. Por, është pak edhe vedia edhe solidariteti i pronarve, njerëzve, kashi, punëtorve. Kjo është një bekim që ja ka dhonë qeveria pronarëve të kompanive, ju ka lënë duar të lira që të bojnë gjithka me fuqin punëtore, absolutisht nuk kënë marë me këtë fuqi që ka qenë një fuqi jashtëzakonisht shumë e re dhe shumë produktive. Qeveria ka përfitu nga pronarët kanë përfitu nga neve dhe realisht tani, une në shumë rase po e themi, tani punëtorit që li merë 200 euro, nëse nesër i thu që do t'i marrësh 1.000 euro, ata ma nuk e kanë besimin, po edhe nëse ja u jep ka 1.000 euro, ata realisht nuk besojnë, sepse kanë humbë besimin të ekizucionet tona, dhe njerëzit fatkesisht e kanë nda mendjen, që aje mendje është vetëm të dilet jashtë, sepse për në dy dekada ma shumë që kemi qindru, këtu po shumë i se nuk ka mirë qenje sociale, aqë marrën është aje kur ne kemi kriju dy shtresa dhe për dheri sa kjo qeveri ka premtuar që shtresa e varfë dhe e pasura një farfurën dhe të ngushtohet ajo hapsin që është, për kundrazit tash ajo veç sa po vazhdon, është erant, fiton me rastit që ne të kohmi, kisha edhe një dëshmitar dje, i cili e tha kështu, në marketet të kompanive shumë të mëdha, mali kur prishet në fund të muajt, bëhet llogaria se sa mali është prish, dhe ne i marmi pagat, na faturohet një farfor me sa është prish mal, shpërndat për se cilin punëtor, për ne parët kër jakthejmë pa as një letër dhe jo njëherë po disa are kemi thonë këta, jo njëherë po disa are kemi thonë këta, kemi thonë edhe publikisht, dhe sonde po e thujmë publikisht. A ju ka thënë ere, prokuroria, dikush nga sheveria,
për një informacion të tillë, mi thonë mi faturu punëtorit 100 300 euro, market mall. Prishja e mall, mi faturu, mi do se cilit në përqindje. Neve njerëzit shpeshher na thon po e po çka po bën sindikata. Sindikata për me krye një punë i vjen në partnerët e vet sikurse ty për ta bërë këtë emision i ki edhe bashkëpunëtorët e tu. Ne nuk kemi lanë shkeljet punëtore që është bon nga pronarë të kompanive. Ne normal që të policia krimi ekonomike kemi deponue kërkes dhe argumente që miliona e miliona punëtore ju është marë me logari bankare. Me logari bankare shteti i kanë shumë logari të punëtorit. Punëtori ka marë të porë dhe atë të porë u dashtë me i këthy të këpronari kompanisë. Kjo ka ndodhë gjatë kohës të pandemisë. Kemë nalë dhe të këpjesë, po du më nalë të këpjesë a fakturimi i humbjeve të punëtori? Unë e thamë këta sepse kanë marë pare kompani cilat në pakon emergjente nuk kanë qenë të parapame. Nuk kanë qenë të parapame me marë fare shumë kompani mjetë, dhe më në bazë vendimit. Dhe që kanë bo? Pronarët e kompanive kanë apliku për ata punëtorë. Ne kemi tërgu shtetit që këto kompani që kanë apliku jënë të jashtë lishme në bazë vendimit që ti e kënë zirë. Shtetit ju kanë shumë pare aty në farë kompanive dhe ato kompani nuk i kanë shpërnda të punëtorët, po është edhe ona tjetër i kanë shpërnda të punëtorët dhe punëtorët kanë qenë të obliguar që t'ja japin pronarët e kompanive. Menë me menë që dhe më thonë gjatë kohës pandemisë ka qenë një vendim i qeverisë Kosovës që përse cilën kohë këtë punëtorit qeveria Kosovës të jep po aq pagë sa ka pas ai punëtor, jo ka qenë ka 290 euro përse cilën punëtor. Dhe merrni me mend që na kemi kompani për shembull që i ka 3000 punëtor që dikon mbi 600.000 euro ma shumë se dikon rreth 900.000 euro ka marrë për kohë këtë punëtorit dhe ata punëtor kur i ka marë Covid-i, dhe dorsë mërejt në shtëpi, mërejna 3 dite, kemi raste, po themi kështu, raste, jë që për e thamë vetëm me kështu në këtë debat, por ne me argumente kemi bo, që punëtorit ka thonë, ashtë ma rëzik, kanë punu me Covid, dhe ashtë ma keqës që ai punëtor me Covid, i ka infektua dhe shumë të tjerë, dhe kam pas argumente, kemi quë me emna, me mbjemna të punëtorve dhe të kompanive, dhe ala nuk e kemi një kompani se është dëmtu për këto. Ku i keni qëtë tonë? Prokurori? Kemi qëtë në inspektorati, kemi qëtë në prokurorin e shtetit, të krye prokurori vetë kam qenë dhe të drejtori i krimi ekonomike. Do më thonë të shkresat të protokoluara. Prej kohës se Covidit. Dhe shkresat të protokoluara që sot i kam nëzyre dhe i kam qëtë logarit bankare të punëtorve që punëtorët ju ka qitë shteti dhe pasaj jenë tërhik. Dhe pronari kompanisë ka marë 2 anë shumë njete. Njëra onë, Ministria e Finansat direkt ju ka qitë kompanive dhe nonën tjetër punëtore ja u ka tërhik pjesën që ja u ka qitë prapë shteti. Se shteti ka qitë edhe për kompani edhe për punëtore edhe të dy këto hymje që ka nërë edhe për punëtore edhe për kompani kanë shku në fundë. A ju kompani të noa këto? Alamet, për tash mene me menë. Skulli për jemra. Në kohën, jo mre, une se këmatë probleme, veç jepi edhe jemra. Jos. Në kohën, tash, nuk da komend, në kohën kur ka qenë pandemija dhe te ke dalë dhe ke pa në për qytet dhe vendbanimit ndryshme, kur këto kompani e kanë marë hovin matë madhin, kanë ba një farëforme, po themi, kanë hapë lokalet mëdha, në kohën të pandemisë, kur njerëzit mezi kanë bjetue, këta atëherë kanë pas vrullën më të madhen dhe kanë pas sërkullimin më të madhen në kohën të pandemisë. A është marë naj dënim për këtën e fakteve që kënë dërzu? Spo këtë une... A ka marë naj mas edhe pruria, edhe krimit ekonomike, edhe shteta, dhe ka tjene erë kryministrimit me bashkë bisedu, që ka ndodhë? Spedin cëllën qeverisë e ka ndodhë, anë kohën e po normal që ka qenë edhe qeveria e Abdullahutit. Në moment, unë, Ministrit Finansa ka qenë Besnik Bislimja, për zirë kështë që uaj. Me dokument, kam që dhe ka qenë Agim Krasniqi, nëse nuk ka bëjt zavens Ministrit Tinej, ja kom qitë letrat në tavullin, që ku është kështë përdorimi. U halakatën pak një 5 minuta, edhe flejti puna. Dhe këta, po thejmi... Që ka ndohë me punëtorë, që shumë e ronë, kodë pandemisë, ne e di, me dojlë paret në gjërlogari, edhe me shkujnë zira ato pare, me adhonë shefi të apet, që ka thujnë të njerës, tash kemi onë këtë stotë, ku një pjesë e njerës e bizneseve akuzojnë kjo asin e
Gjenerat në rejtë që pëndojnë me ik, pëntorë pëndojnë me ik, kjo nuk jenë pëntorë, edhe atje kanë me shku, kanë më këty, kanë më bo. Cëla është ndjenja një pëntorët, për i dalin parë dhe qa do parë, duke me ty me shku një asuat i zënis. Po, pikrisht kjo e ka bët vetën që është një ikje masive prej Kosovës. Shqa, njerëzit edhe për bukën e gojës mezi për ja dalin. Nuk e kanë dert, absolutisht. Kur po flas me argumente, po flas me argumente, sepse unë kam shku i kam marë logaritë bankare të punëtore kur ja ka të rjekë parët. Me dokument dhe e kum qu të krye prokuroj, të drejtore i krimi ekonomike dhe mas një dy vite kam shku me hujru më të që ka pëndohë, sepse kam shku, kam dhanë normal intervjisën dhe pasaj kom prit dy vjetë. Kur kam shku, s'pa ku di ku është, kur kam shku të policia e krimi ekonomike, ma ka dhonë numërin e Londës dhe ka shku në gjykatë. Prokuria dhe gjykata e kanë krye punën e vetë, dhe tani në gjykatë normal që unë nuk kam drejt me shku me intervenu, sepse prokuria dhe krimet ekonomike e kanë krye të tyre në vetë. Është heshtë aty, sepse është shumë normal. Kur miren milionat fidan, pe e këtheshin edhe ujtë mrapa, sepse unë jemi bindun, mua sekretari sindikatës, shteti im, ka ardhë, para një 5-6 muajsh, më ka këqyrë që kam një buxhet solid, shumë të vogël, edhe ka thonë, a, më falë, në e bjen auditimin, sepse, po shqyqim, diçka nuk është në regullë. Mue, kurse ti kur jep një dokument, alamet, që jenë kesh përdojrë 8 milion euro, aja është halonë sirtarë të shtetit tonë. Pse pëndohë, se e bani në paralele, the, qeveria ju njëmon bizneseve, bizneset njëmonjë qeverin, e një të nkuë na indimojmë ta bizneset. Qush lidhet kjo? Ka të bëjtë me nepotizm, me lidhet politike, zotë janë zemi? Po, ne, po në fakt po, se unë kam prit dhe kam prit sepse edhe në fjallë të mla që sidomas qeveria kurti spakut korupcionin dhe të ndalët. Dhe unë kam një farëforme, kam di vetën mirë. Përse? Se dhe komendu që nëse Fidoni e kryeministri Shalabot, në moment kërë ja qes letrën të argumentume, kryeministri ka me njek qëtë rast. O, du të mu denu i sofazemi se i ka që dhona të rajshme, ose du të mu denu a i pronari kompanisë. Dhe që ka pëndodhë? Tash një farëforme, a i po refuzan e takohet me neve. Zotë Kurti? Po refuzan e takohet me neve, sepse normal që ndoshta ato që ka ja qesëm të avullin nuk ka ka shkanë. A i ka pas, Zotë Kurti, pa të banin fushallë, për shumë dhe mojë merë matë punëtorin e lëkosit, kure pa të në largu për i punë për shkak për i pomi, se pa të qitë në fotografi, nuk do ndotë shtos, do të lojmë shkelen dinitetit, e pa dhoni se po pranëm të akuas me sindikatë në zektorit privat? Për punëtorit Elkosit, dhe po tynej, dhe normal që... Jo, në misë mora shamë që shumë përdorën, ka një mësitet që... Po ditë kam shku atje dhe kam pyet mas një 3-4 dite mos, dikush për institucioneve, jo për du me thonë ato, me bëni një baraspesh, mos dikush për institucioneve, sepse ata njerë që ju ka dasht me shku e në spital, ata jo për jetën e vetë, po ata i kanë ruë klientë për me qitë jashtë, dhe kanë shku në gjendje kritike, a ka dalë dikush me ju këqyri që ka përbohet, në asë një rast, s'ka orë kush me na vizitu. A ka ma keshë se ti me folë keshë për shpinë tone, unë po flasë keshë për shpinë tebe, por me gjithate, detyra jeme është, edhe detyra tine është. Ne, Ministrit Shëndetësis, i kemi rrëth 1000 punëtorë, antarët sindikatës prej alë dheri në zhë, dhe i kemi thonë, ushqimin po e gjuëni të pa përdorër, sepse pacientat një pjesë bukre madhe ty në... Kemi nëllë si i rast i veçan me punëtor teknik në qëkëve, po më të rësat që ka ndodhi me pagën minimale, pse ju kumë pa dhe zërë, kemi deklaru që qeveria për i shkel, për i diskriminan në punëtorët privat, ka shri aty në që jenë publik. Që ka pëndohë me rogën minimale sët në për biznesit me punëtorët privat? Gjatë kors fushatës... Bile sakt ka qenë 5 marës i viti 2020, ka thonë nuk do të ketë pagë 9.350 euro, sepse edhe me këtë pagë që ka petham na, nuk mund të mbjetohet. Në moment që dhe të vjehu 9.350 euro, ka me qenë ajo. E keqë është keqë që njerëzit po premtojnë, veç të jemi sinqertë, unë e këmë ditë që gjitha nuk i kryinë, po mos mja vrejhë që, unë nuk kam besu. Qa pëndodhë? Pëndodhë ajo që
dhe këtu i sankcionan punëtorët që kryin shërbime për institucionet shtetënore. Kompanitë private lidhen marrëveshje kontraktuale, për shembull me qeverinë për punë të ndryshme, spitalet, dhe këtu e kemi gjendjen matronën sepse qeveria nuk po lëshon pare. Qeveria sot për punëtorët që i mirëmbajnë zyret entit punësimit i paguën 80 euro, eventualisht 100 euro me orar të shkurtum, a punëtorët më herët s'paku të kanë vjenë marrë ka 170 euro. Dhe e keqë është që pëmë do të me e përsërit, po për mbyllë krejtë ta, po themi, sepse më thotë, po s'ka pak 170 euro. Zyria kryeministrit dhe ministrit financave dhe ministrat tjerë pastrohet nga një punëtor që i merr 170 euro. Sa paguhet sot, a ke informuar ta supervisuesit të katës sektorit privat, sa paguhet sot rroga më vogël sektorin privat? 130 euro. Mos më thuj. Të zbesëm, po, unë ta them, para 2 muaj dite në Eulex, një kompani e cila e ruen objektin e Eulexit, një punëtor i cili vërteta i kishte kaluar në pensionin gratë, po s'kishte nuk mund t'ia dalte me pagën që merr dhe kur kam shkuar në takim me shefin e Eulexit, un ka pak po thëm është detyrë e imja sikurse e jotja që e udhëhesh këtë mision dhe pyeti kështu shkarazi sa i merr edhe ka thonë kështu si në heshtje ta 130 euro, po çishmë 130 euro i marr. Kam shteti ligjore pronare kompanisë. Ka, nuk kam shteti ligjore, sepse 130 euro mund të më marraj që është në moshën 35 vjeçore, por po e han pazari dhe tash ka një herë njerëzit edhe lodhen prej asaj. Ja deponan, fidan, kemi një punëtor i PE-s i cili ne kemi aplikuar bashkë me ta për një padrejsi që ju ka bënë inspektoratin e punës, ma shumë se 4 vjetë e gjysë dhe ende inspektorati i punës nuk e kanë gjerë një raport zyrtar. Që do të thotë, janë mekanizm i lidhur me zveti dhe sindikata me punëtorë që përë sa dur, sepse ka marrë të baba këtu dhe të baba dhjetë që ka ndodhë. Zënë zemi, këni parlamru një grevë se të ndodhën që këko me punëtorë teknikë. E na e dim që ka mundet me ndodhën në spital për te mjekve, se është tre sa, po menej, kategoria punëtorëve që sot dhe fatkesisht edhe parazikohen, edhe linqohen, edhe prej konceptit shosinorës që kemi. Këni parlamru një grevë me punëtorë teknikë. Ne si mostër e bom në Gjakovë. Në Gjakovë për 18 ditë spitali Isa Greza që i blokuar. Për shkakt punëtorët sektorit privat Kosovës. Punëtorë teknik, a biseduam, kërkuam që me shkrim që të rritën pagat dhe merë një moment. Unë prej po dijeve shkova në ora 8 në spital, dhe kur shkova aty, e thira drejtorin, dhe marë punëtorë po dojnë me hynë greve. A si mazila tha po takohemi dhe mas 2 ore, si mazila gjasa, dikush i ka thonë instruksion, i ka thonë mas të takohësat, kërko takim për një dit tjetër, dhe thot, drejtori më thot, unë isha në Gjakovë, thash, do të presë deri në ora 12 natës, edhe pse ishte Ramazan. Tha, nëse bën, tha, një ditë tjetër, tha, dhe ma shkuën, tha, teme, tha, për cilat kemi me bisedu, une, mune isha mësë me ilonë punëtorët me hinë greve. Në regull, të nesër me në vendimin që po hinë greve, po, që ke bukë shtu, më rëzot një të komarë prej po dhja dhe të ke i kësaj. Dhe, për një 18 ditë, spitali i Gjakovës ka qenë totalisht i blokuam, dhe më në fund e gjetën zhidhen, rritën pagat dhe faktisht kalu mirë. Tani, ka njerë e thonë rushit të pa rushin piqet. Kam një gjendje acaruese në Qekukë, kem biseduar me ministrin e shëndetësi që me njerë që i kam pas për rreth, kam thonë ama kryetar që këtë e ko ka ministr deri këtu që edhe vetë komendu që do tjetë qërtë që shumëdhëshin ata, më premtoj që mrena 2 javë dite edhe rritjen e pagave, edhe një farëfor me kushtet më të mira të punës, edhe çështjen e ushqimit, dha për të garantoj tha që pagën tha nuk ka me ta dhonë ato që ka, sepse na i lëpëm 450 euro, tha po për të garantoj që edhe s'ka me mjetë që është. Tha 10 ditë tash jo 10 ditë 2 javë. Shkun 2 ditë dhe nuk ka asgjë. A ju ka lajmëruar ma ministri, a rrëmit jam telefona, keni mujtë me rrëmë kontakt me ministrin? Nuk e thrasun, ma dhe më thonë, unë i kom shkru një mail, zëti ministr, fjallën që na e ke thonë, nuk jetu majtë kaq. A ju ka këti përgjigje? Jo, jo. Dhe tani normal që unë nuk guxoj ju pri punëtorëve të secilit sektor pa një farëfur në u pjekë ata në këtë rrasë. Dhe tani unë kam presion nga punëtorë të QKUK-s që të shkojmë në grevë. Dhe është plani që këtë javë,
që kemi hy, do të bisedoj edhe njerë që një farforme ta marëm një vendim të fuqishëm, mendoj që në fund javës do të mirët vendim, kur të mirët vendim do të japim ministrit të shëndetësisë një javdit afat për konkretizimin e gjërat cilat ne kemi kërkuar, dhe nëse ja, tini të bindën që QKK-ja ka me qenë e paralizuar për derisa mos të ngrit pagën aq sa ka premtue dhe aq sa është normale. Është në katë fidan në salën ku operohen njerëzit prej smundjeve të ndryshme dhe aj punëtor duhet jetë shumë i freskët, shumë sensibil, duhet të bëj salën që shton akull për me që me shtri një pacient aty. Është përgjegjësi e madhe dhe në fund ne ato një farforme e simulojmë me 250 euro, kjo ndodhë vetëm të ne dhe jo askund tjetër. Dhe tani, nuk është diçka që ne po bëjmë një organizim, sepse zakonisht njerëzit din meritat jalon vetë veti. Jo, jo, meritat për jalon fatkesisht situatës për cilën sot muë pronar të kompanive Prishtina mallë më thëtë, mi bjerë gjithë këta punëtorë, unë këmë t'i pagu 400 euro, unë këmë marrë me ta marrë me këmbi, ku t'ka nevojë dhe unë këmë jadon një shujtë ushqimit. Dhe tash, a ma mirë është me shkuaj 400 euro me marrë që jep edhe ushqim, apo me të qëndruat ty në përsalat të operacionit që funit është jashtëzakonisht shumë ndjeshme. Po du me thonë që nuk jemi ata që kemi qenë para një viti, është fatkeqësia që ka ndodhë, që ka ardhur tek kjo kështu, por megjithatë të lëvdohesh se kemi buxhet, kemi rritje, mirë është ajo sepse... Zotë Azemi, cili është sektori sot me zgjendjen më të rëndë në sektorin privat, sa i përkon të drejtës punëtorit, sigurisë, pagës, sa i përket çështjes të pagës, sektori më i dëmtuar është sektori që paguhet direkt nga buxheti i Kosovës. Po flas për punëtorët teknik që paguhen për spitale, që paguhen për ministri që kryejnë punë teknike. Sa i përket çështjes pagës, sa e ka sankcionuar shteti punëtorët në sektorin privat të Kosovës, nuk e kanë sankcionuar tjetër. Sa i përket çështjes sigurisë, kryesisht prin sektori i ndërtimtarisë, por nuk mbesin mrapa edhe sektor tjerë. A ka një statistikë, mbrana aktiviti, sa punëtor nga kanë ndjekë në ndërtimtari edhe shka ndodhë? Shka ofrën në shteti, flasht, mas kemi asë sigurim shëndetësim, na e dinë që asë policia Kosovës e kanë sigurimin. Ti pëthu, a kemi një statistikë, dhe më thonë të këne, sigur në me thonë të a ki ka mirë që për realizën që ta. A realisht, dhe më thonë, ne fatkesisht, po themi fatkesisht, kur për e thamë këtu, fatkesisht i kemi emnin, mbi emnin, datlindjen e punëtorit, e rastin ku ka ndodhë, në cilën kompani ka ndodhë, në cilën datë ka ndodhë, për se cilën veç, fatkesisht në këtë vit që kemi hyjt për 3 muaj e gjys, po flasë pej janarit, deri në fund, deri në mesin e prillit, i kemi pasur 9 raste, që ka ndodhë me vdekje, me vdekje, që ka ndodhë me këta fidanë. Që ka ndodhë, që ka pëndodhë? Ndodhë fidanë që problemin me shqetsimi maj madhasht edhe të kohën, për shemën sepse edhe nuk e kemi ndoni fuqi financiarit të ndimojmë. Shqetsimi maj madh është se si do të kryet procedura e ceremonisë varrimit edhe ceremonisë të pamunit. Ma shumë se një dekad, ma shumë se një dekad, kompani ku i punëtori jetën, nuk është në gjendim i që 2 kila kafe, 4 lanze. Kemi pasur rastin në Mitrovic që ka qenë problem është shty koha e ceremonisë varrimit për shkak se nuk ka pas pare familja. Dhe u dasht, aty në fakt, dhe mund ka ndërhyë dhe kryetari komunës ka qenë Agim Bahtiri, kompania dhe shteti. Dhe kemi thonë, po themi gjithëherë me dokument për të kolumë, ma shumë se një dekadë kemi kërkuar, lejeni një buxhet, të nëzamë 100 mjera, ju menajgjani me ta, për një të rase s'paku ceremonin e vërimit dhe të pamunit, na e kryinë sepse gjithë punëtorët, që për të rëzikuar jetën, a i djetë që ka rasin familjar, social, shumë të rronë. Cëllë është rasin majron që keni përitu me këta punëtorë? Se nuk është letë, nësion një majron në privit e vetë në vetë, asë një një sindikatës? Rasin majron ka qenë për neve rasin, kur i vetëmi djallë në Prizren, në një kompani satë styro, në moshën 17 vjeqare, i vetëmi djallë i familjes, ka vdekë në maqinën e përpunimit të këtyne pjesëve përbërse që bëhatë mërimi i shtëpijave. Ky ka qenë rasti i Majroni, i vetëmi djallë, dhe më thonë, ka qenë 17 vjeqare, djallë i cili nuk ka pas kontratë pune, djallë i cili familjen e ka pas edhe e ka jashtëzakonisht, po themi, familje me rast social,
rast për cilën po themi kështu jashtë zakonit, nuk du shpesher as ta rikujtoj sepse është rast shumë i rënd. Pas dikun vërrimit të tine, dikun mbas një muaj dite, disa tafrën familjar kanë ardhur dhe kanë kërkuar si të ndihmohet sepse janë në gjendje të mjerueshme. Një djal, i vetmi djal shkoj dhe qeveria e Kosovës nuk është kujtuar, që me thonë, pas pakut bre kemi një obligim moral që disa mëstaket bile spakut çështjen e A u kërku, i thatë që keni kërku një pozet pikërish për këtë raste, nuk keni zhjetë mirë kuptim asë njere. Ka qenë qeveria e Hashim Thaçit, e Isa Mustafës, e Ramush Haradinajt, qeveria edhe e Albin Kurtit, edhe Abdullah Hotit, që për ka letrat, ne jemi pa thamë ma shumë se sa institucion shtetënor, ma shumë se së qeveri. Gjitha këto kërkesa e në të protokolluara, e kemi thonë thjesht, nuk po kërkojmë na ta kemë atë fund, ju ma në fundin, po në moment kër darga saj, po vzes një punëtor, po mire të veshë e për mes medjave, edhe në nëzyrtare, dhe spakut kemi mëndu që në këtë ceremoni ta ketë dikon 3-4 mjera, një ceremoni mërtore si duhet, nuk e banë. Dhe kemi pasur raste, qeveria nuk e di kush ka qenë, nëse nuk gaboj, po s'po duhet ta marrë cilë qeveri. Fatkeqësisht, kur ka vdekë djali në gjatë Dacit, në skem, shteti ka nda 15.000 euro për atë person. Mirë ka bo që ka nda. Edhe 150, nëse janë ndonë, ka qenë pak. Por me gjithate, familjarët, njerëzët që janë me titull, ata kanë një bazë ekonomikë. Ju thatë që në ndërtim, ka pas raste, ku s'kam pas paras për me kry marimin? Ka ndonë Mitrovic. Ka ndonë Mitrovic dhe një farforme në këtë vorbul kur erëgjën jaksafare. Unë falenderoj edhe kryetarin atëhershëm, këtanë Mitrovicës, që e thashë, para këti cili ka qenë Agim Bahtiri, dhe më thonë, edhaj që kryetarë komune është angazhuë që... Thatë për 3 muaj ditë i kemi në nën raste që kanë hup jetën në ndërtari. Pse pëndonë një gjoj atilë? Ku është problemi? Është funat të mungesa sigurisë? Prej vitit 2000... Mos përcimi kushteve, ku është shteti, se jemi bëha kretë me që është ndaja politike? E ju thatë që na po bëha pasurë problemat madhë me zbrazin. A di shka do me thonë një zënërate Nga viti 2018 e dere me sot i kemi 104 raste kryesisht punëtor të rinjë që kanë humbë jetën në vendin. Pej 2018-es? Pej 2018-es. 2018-es, deri sot 104 punëtor. 104 raste. Prej këtyne rasteve që zakonisht shkoni farë procedure tek inspektorati punës, pasaj shkoni gjykatë, po fillan a di qëka është hala me rëndë. Hala me rëndë është kur për një rast të vdekjes, inspektorati i punës i lëshën dy raporte. Qëfa raportës, zotin Zemi? Në rastin e pare... A i du shumës një raport? Unë në zyrën time i kam dy raporte për një rast që ka vdek një punëtor i e fshatit Lapashtisi duhet me ndjoftë. I kemi dy raporte të inspektoratit punës. Qërë është e mundë, zëtë nga zemi, që fa raporte? E po tash, si është e mundë, tash, du të me bo një raport që Jusufa Zemi sot ka shku të fidon një poldi në emision në tinaj. Dhe gjatë emisionit, kjo është rëzue, njëherë e shkruun që ka është rëzue nonën e djatë, pasaj është rëzue nonën e majtë, sepse në moment kërë për shembol ne si sindikat intervenojme, dhe thëmë ka dalë që... Nuk ka rëzunë në djatë, po ka rëzunë në shmajtë, dhe këta përdu me thonë që është bërë raporti në shpejtësi, nështë atë qëllëmisht, dhe pas intervenimit tonë, edhe familjarët, dhe kanë shumë nga këdal, kanë kërku, sepse në atë vend në gjarës, ka kamera që është për cilaj a i vend, dhe është po që raporti i parë, nuk është asë kundë, dhe u dasht me lëndash raportin e parë, që e raport është zyrtarë, me bo raportin e dytë. Tash, ne jemi kështet institucional, por nuk dhe thotë që do kemi... A i një takun e herë me Zotin Kurti për qërëtë kërënjistër, Zotin Kurti? A i një takun e herë me Zotin Kurti për qërëtë kërënjistër? Me tonë të drejten, deri sa ka ardhë kryetarës e
kryeministër të jesh i bindur që unë jam kënd telashe për bashkëpunëtorëve tina. Jemi taku disa herë. Në moment kur ka ardhur kryeministër, jemi paqt. A është i vetëdijshëm kryeministri për këto probleme? Po, unë këtë që e thash, Fidan, unë nuk e thash pse, e thash haptazi me ditë krejt opinioni që për një rast vdekjes i kemi dy raporte zyrtare të inspektoratit. Çka? Se shumë... pëndonë zi të dekje në sektorin dëmëtarisë, në përcin, në sektorin privat, edhe sa so për ty në kanë kontrata punës, a ka kontrat punës të njerëz? Për shembul të amuarim punëtorin që e përmenda unë në punëtorin e Prizrenit, dhe më honë edhe është ka lajbe tash, në moment kërë vdes punëtori për ja bojnë një kontrat, që thotë ja pa që ku kam kontratën, unë edhe tash realisht institucionet unë nuk po funksionojnë, keq është me thonë këto që i për e thonë, vidon, po ndështë ta për me vetëm për 100 euro dikush të ndërën edhe raportin zyrtar të një personi që vdes. Dhe në tash, të qështja e këtyne. Mas pari, pronarët e kompanive nuk e kanë qëllimin të mblojnë jetën e njerë jutë. E kanë qëllimin që... Po ka humanitetin këtë ven, ka zero respekt për njerë si kryuajnë dhe punojnë për ty, s'ka përgjësisë, për para ka një farë kodin, një farë përgjësit e njëri, që ka prashitit e zonja zemi. Fundit, për qëka me thonë, Fidon, në pa të vdek një punëtor brenda objektit Bechtelentës dhe inspektorati i punës ka shku edhe ka denu kompanin 2 mjera, njëri vdesh në mrena punishtes të Bechtelentës. Bechtelentëka është denu 2 mjera. Në fakt, na e dim që nëse dalim pazar këtë në herët shtuneve, 2.000 euro sëtë nuk nëshme e bleni një në ljopë të mirë. Jeta e njeri jutë. Në shtetin tonë është ma e lirë se sa e një kafshe. Të e në fakte. Këtë dënim që e kanë bo inspektartë nuk e kumbo une. Ata e kanë bo dhe une kam dokumentin original që kanë dodhë. A ka kompani, zotë një azemi, që kanë misilje, kanë kodë njerëzorë, kanë shqipëntorve? A ka sëtë në Kosovë? Në një rritë me një kodë zotë kanorë, që ke pasë përësi për njerët që ka përnu të ti? Fidan, ne kryesisht flasëmi për problemet, dhe më dhënë, sepse po, shumë normal që kam një farbindi që ka kompani në Kosovë që nuk ka nevoj me pasë asë inspektor të punës. Kam shku në, për e flasë me emën, do mund, kur kam shku në kompanin Buqaj për një 3-4 vitesh, me të vërtet kam qeni befasuar. Pun kërkan, por me gjithate stimulimet që i banë, disiplinën që i ka, sepse ne të disiplina, si një herë prënarët kompanive, do mund, vetëm e madhnojmë disiplinë, por edhe pages ashtë pages. Jemi kam i qenë të mahnitën, jarë zakonisht, edhe për thamë, në shumë ka kompani që s'ka nevojë me pasë inspektorit, sepse ka ndjenjen shpirtnore, edhin që përfitimi ose kapitalin që e ka është pjesë për bërse edhe e aty në punëtorve, dhe le të vazhdanaj, dhe më kemi pasë, ka disiplinë në për disa kompanit Kosovës, që ndështë ta do t'ja ketë lakmija dhe Gjermania, Zvisra... Konceptis që këtu nuk po punojnë, s'po dojnë me punu, po dojnë me ikë, s'kanë me zhjetë kurzi ma mirë. A, si komentën gjithë të deklarat, api po flasën për njerës që kanë koza, jënë pëllëdën të skozat me në Kosovë? Hëm, Fidon, unë e kam një djallë që është një farë mjeshtë të bajegi i mirë, ka lënë me një pagë mbi një mjera edhe sëtë mërziti shumë. Babi tha du me shku. Po pretë mërë djallë jam se me gjithate edhe më thonë ne në familje nuk i kemi e gjendin edhe ashtë trantë. Pritë se edhe ti një farë mjeshtri mirë, po hala ki më bo nesër e maj mirë, sepse nuk kemi që do. Falë babi tha, po nuk mund punoj këtu ma. Dhe këtu, kur djallim me 1.000 euro, nuk dënë me qëndru. Si me qëndru dikush që në spital? Se ndodhë kja? Dëma nuk është vetëm kjo, është pasiguria. Ne realisht po shfrytëzojmë mungesa sigurimeve. Gjithato çka e kemi ndorë. Ne po shfrytëzojmë këtë fuqi punëtore sikurse sot e kemi dhe nesër sepse ai po kupton që ka me shku. Po shfrytëzon maksimum dhe këta njerëz normal deri në momentin që duhet me ik, ai duhet me punu dikon sepse familja kërkon. Andaj ne jo kemi humb moralin, ne jo kemi humb shpresat. Ne po them tash, hajde edhe vet po hiq aty. Sepse s'ko mujtë me bëma shumë. Ja u kemi hupë shpresat këtyne njerëzve që realisht me pa para luftë e kemi pasë një shpresë
shtetë madhe kemi pas, kemi qenë bile bashkarisht për shërti e din aktivitetet tona që i kemi bo. Kemi pas shpresë që kemi qenë gjendje me rëtullu edhe malin, atë fuqi kemi pas atë moral. Sot, ne si shoqni, ne si institucione, këta njerëz i kemi sklavrue. Kure kom thonë fjallën sklavrim pra një 3-4 vitesh, ka thonë kytë e koga bo budal. Realisht, nuk besoj që mund të ketë në rajon sklavrimin e këtyne punëtorët që ja kemi bona. Punëtorët e sigurimit, të danë. Pjesë e madhe e tyne punojnë 240 orë në muajt dhe i marin 250 euro. Këta punëtorë, pjesën dërmuese të kohës e punojnë e punën e bojnë natën që është plus 50% ora e tyne. Absolutisht, kush është tu? Ne, normal, e kemi ngrit zonën problemet, e kemi qitë në tavullin, besa nuk ka ditë që nuk bojmë dikon protesta, putonë. Por, nuk e ka efektin e vetë, nëse edhe institucionet nuk na përgojnë. A punohet, se këtu thojnë, njo së përdoj me punu, nuk punojnë, njo knena, jo anena, a shte vërtet kjo, që nuk punohet, se nuk dojmë me punu njerëz në rata, shure, nuk dojmë me punu punëtorët në sektorin privat. Që, paj, tash, merëni me men... Etiketimi kërësor, jo po së përdojmë me punu, jo po së po vjena, jo pa e... Tash, merëni me men, po qëfar pune, për shemëllaj, po flasë, sepse ne kemi punëtorët mirë, punëtorët e tonë, shqiptarët, kur dalin përëndim, vërtet, që mohën të punë që bojnë. Jo, tu së punë e kjo, që atje po punon, të zërmoni po punon, se a i si full shqip. A së ndronë edhe kjo, pa i si full shqip e në shqiptarët e në mësu cili punëtor mund të me dhonë maksimumin kur vjen në punë dhe i merë 180 euro dhe a njërë për kur i merë 180 euro a i ka me mendue që shë ka lënë thmin, a ndodhë që i ka rokë në i kalë, a ndodhë që i ka mjësmu, që ka me bo në fund të muajt kur nuk ka për bukë, që ka me bo që i ka mja shkputrimen dhe gjitha këtojnë në aspekt psikologjik që vërtet nuk japin edhe vullnet me qëndë. Punëtorët unë shah që të tek ne ku punojnë, janë disa punëtorë që marrin një pagë dikon rreth 300 euro, vërtet është për lakmi dhe kanë një për thamë në alë numëre, kanë të radit punës, por te në fund të muajt, kur i thu, ajë se po t'jepi 170 euro, 170 euro, fidan në gjdo aspekt, pjesa dërmuese pronarët të kompanive bojnë krem tek punëtorët e sektorit prej atë Kosovës, sepse ja u kanë gjetë momentin po flasë deri me tash. Mbi 60.000 punëtorë janë të deklaruar që marrin pagë minimale në Kosovë, sepse pronari kompanisë ndryshe e paguan për pagën minimale kontributet, e ndryshe e paguan për 1.000 euro që i merë punëtorët. Unë kam pasë rastin në për, po themi, sidomos në për furat mëdha, që punëtori 1.000 është shumë i mirë, ka marrë 1.000 euro, pagë dhe ka deklaru vetëm 300 euro që merë pagë. Zotin Zemi, i përmanët, e përmanëm edhe zxanë, më thatë që duman kemi qenë grumdon para 3 vjetë, këto jemi të sklavrum, jenë sklavrum punëtorët, më kanë thonë koka shmendë. I përmanët tash se keni lajmë e poshtë për vikend e këshu mba një intervjiz dikun, i djallë thatë 800 euro këmë rogëm, për nuk du në ale, morë shandën dhe thmi u tjuj. Mon, këto është problemi nuk është vetëm të pagë, është puna edhe të qasja. A rrgullot kjo vetëm me bedien edhe kulturën e pronarit, apo du të me kanë me lisë, du të rrgullot kjo punë me lisë? A du të lidhë vetëm shirën dhe kulturën e pëndonësit? Fidan, shë që ne kemi do ligje bajegit mira. Ne nuk vujmë për ligje, ne vujmë për implementimin e ligjeve. Dhe për thëmë, derisa më zbot shkapja në mes të raportit pëndonës edhe qeveri, ne du të kemi këtë gjendje kështu. Po, kanë thonë fatkeqësisht, kemi arën këtë situatë që është ja, kanë ndryshuar njërë simbolike, por mu pëmdojmë bajo që, po themi, institucionet vitalet shtetit mas 2 vite keme pas një loj, po themi, një loj vizje jashtëzakonisht negative, që sigurisht kamë në kushtu që ndështa kamë arë, unë e di që mund të dikush prap, ka marrë një moment që kanë më mbyllë ambulanta dhe spitalit, fidan. Nuk guxon me hi me operue në pacient pa qenë i pastrum aty. Unë peshot disponimin e punëtorve, absolutisht peshot disponimin e pjesës dërmuese. Nuk ka ma me të punue për 200 euro. Ajo ka vdekë.
tani lëvizjet e mëdha punëtore që bëhen. Zotë Zemi, a paguën sot në Kosovë në sektorin privat orë të shtesë? A ka dikun që ne dim vetë kemi kon punëtor i kjo orarin tin 4, kam ujtë tonë, s'ka kolega, rritin 6, hajda po vjen deri këtu, a paguën sot orë të shtesë? Thon, nuk guxoj se ka kompani që paguën, po jemi bindur që 80% të këtyre kompanive nuk i paguën as orë të shtesë, nuk i paguën as ditët e vikendit, për shkak se siç është dita e shtunë, absolutisht. Nuk paguhet. A guxojnë sot punëtorët me ngrezonin të vani punës, se na e dim si gjendja rron ekonomike, bën të vetën, obligimet, borxhet të ndalojnë në Kosovë, nuk është sekret. Ka ndryshuar ajo çështje dhe nuk është ajo që ka qenë më herët. Po po, ka ndryshuar, nuk ka dilem. Ka ndryshuar sepse në farë formë këtë fuqi, këtë aktivitet, këtë lëvizje që po i bëjmë pikërisht për shkak se ne kot mund të jemi të mëshmit e kredit botës në moment kur nuk e kemi fuqin për mrapa, domethënë është e kotë kjo. Ka ndryshuar çështjet. Ka momente kur punëtorët të çështu dhe nuk bën ndryshe. Edhe kaq. Ti je i bindur që shumë kompani për një kohë bukur të shkurt, fatkeqësisht sepse këto janë ndo milioni, kanë më mbyll. Kanë më mbyll për shkak të mungesës punëtorëve dhe kanë më mbyll për shkak se punëtorët e kualifikuar na i thithi perëndimi. Për me ardhë, fidoni me odheq që të misjan, sigurisht se ka shku, baje gini periud buko gjatë, u dosht me investu të fidoni. Një 15 vjetë. Një 15 vjetë. Dhe për një moment, fidoni të lam të mirë, që ka me bo? Du të marrë dhe ajë tjetëri, nështë ta nëzom din ka pak, po si shkojnë 15 vjetë, po i shkojnë 10 vjetë. Qka 10 vjetë? Dhe kush i garanton edhe për ato mas 10 vjetës i ka me qëndru këtu? Bini zonat që po shikon alternativa për mbushen e hapsinave ose pjesëve të mangëta që kanë mbetur për punëtorë në Kosovë, me marë punëtorë prej Afganistanit, prej Pakistanit, kontratat e tila, punëtorë, ja afron bukën, ja bën fjetin, ja dhosë qikash, me ponë qimis që ju jernën prej Pakistanit e Afganistanit. Një ndajtë në dynet, një optit të gjithë, në lidhe një kërshim të të mjerë me marë një visë dherin Evropë, arë një disë Evropës edhe iku. To jënë arren ardhja punëtorëve nga jashtë edhe zavendësimi punëtorëve tonë me robot. Këto jënë dëshirë e disa individëve. I ratë likë së drobotit. Sa për të furnit. Azaj sub, 20 orë, kështë përnu i ratë likë. Sepse, po, është që, edhe puna e robotit është shumë e ashtrajë se sa puna e punëtorit. Tani me këtë qmim të rrime së kemi. Kemi ekonomina për robota. O vërëzat, si komenton të? Po, është që, po të kishte një levërdia, se po të kishtë mujtë me kryu këto punë, kishte me kryu Gjermonia, Zisra, vendet tjera me robota, dhe s'kishte me lypë, me thithë gjithë punëtorët e Kosovës, që, mune e këmë thonë, jo një shifër, po është zyrtarët, që 637.000 punëtorë i ka met vakant në vitin e kalum në Gjermoni. 637.000 punëtorë, sigurisht se si vjetë a e shive dhe të rritit halaja ma shumë, dhe komplet të punëtorë që shi kemi na, mund të thithë Gjermonia dhe po e merë punëtorë të cilët ne kemi investuar me vitit tëra. A kini nëjë statistikë, edhe pëse shtetis, po ka statistikë sa nësë uikun, punëtorët kvalifikur që e kanë shusët të sotë? Ne nuk i kemi, dhe më thonë, statistika të kvalifikur, të pa kvalifikur, po kemi statistika cakta që nga viti 2014 e deri me tash i kemi 300.000 punëtor të ikur nga Kosova. Në vitin 2021... Punëtor që kanë qenë me kontrata, prej 2014 deri sot 300.000 punëtor. Jo, nuk po flasë me kontrata, po flasë vetëm si punëtor, dhe prej vitin 2021 dhe 2022 janë zyrtarisht mbi 100.000 punëtor që kanë ikë nga Kosova. Të dhona i bazonin bi antarësim, bi informatët që i mdeni? Të dhona jënë dhonat që kanë dalë edhe institucionet tona me këtë dhona. Por ata nuk i publikojnë nga Afrika, po përndryshe këto jënë dhona që ka dalë edhe nga institucionet. Ma pëjtimi e 22 dhe në 23 dhe i kemi 100.000 punëtorësi. 2021 dhe 2022 kanë ikë mbi 100.000 punëtorë. Dhe këta në vitin 2021 kanë qenë 43.760 punëtorë. Në vitin 2022, vetëm deri në qershor të vitit 2022, kanë qenë 60.000 aplikime. Dhe në fund të vitit 2022, zyrtarisht është dalë që kanë qenë 63-4.000 punëtorë që kanë ikë. Dhe zyrtarisht ne, po flasë dikon para një një mujë ditë, sepse ndoshta tash njerëzit nuk tentojnë, i kemi mbi 200.000 aplikime në për ambasadët të huaja që të kërkojnë viza pune për medalja ashtë. Zënë Zemi, më interesojnë, cëllat i në raportet e juja me BSPK-në?
Shiqo, unë kam pak një disiplinë në veti dhe unë jam pjesë përbërëse e BSPK-s, unë bashkëpunoj me ta si kolegë, përndryshe nuk shkojnë takimet që i bojnë ata, sepse, shiqo, unë mendoj që BSPK-ja nuk është ajo që duhet jetë. BSPK-ja tash normal që kolegët mund të më marrin për të keq, po unë e kam këtë që ja ku më thonë. Në BSPK janë njerëzit të cilët don dhe i kanë mbuluar privilegjet që i kanë brenda BSPK-s. Domthonë kjo ka qenë detyrë e tyre dhe unë tash normal që dikon para 3-4 vitesh udhëtoj vetvetiu në moment kur ata kanë nevojë për mua sikurse kanë qenë për shembull në kohën e greves, unë kam shku dhe i kam afru tërë logjistikën e sindikatës që kam në gjithë Kosovën. Por, muj me gabu, po nuk poshoni sindikalizm ka prapavijet caktume. Kur thoni prapavijet caktume, prapavija politike? Unë po dyshoj që kjo pëndodhë. So e ndëmë tonë sot sindikalizmin në Kosovë prapavija politike, zonjë dhemi? Mas pari, sindikalizmin duhet të jemi të kjartë. Sindikalizmin e ka dëmtu edhe vetë kryeministri Kosovës. Pse? Unë jam kështu shumë i sinqertë dhe duhet të themi realitetin, që ne kemi pritë që kjo qeveri dhe ta fuqizoj partnerin e vetë sindikatën. Shte majtë, marim të majtë. Kjo në fakt, dhe më thonë, e ka shka për derdhë që e sa ka mujtë. Sindikatë e arsimit nuk e ka fuqin që e ka pas, sepse ka pas 22-23 mjantarë, tash nuk e di, zguzoj me thonë, po është disë prej zeros. Dhe shumë normal që se cili punëtor, njërë vetanake, duhet me u raportu se jem antarë sindikatët. Jo ma sindikata, përshemë, qështë kemi pas na, përshemë, deklaratën të mush punëtore, dhe ti duhet me që në Ministrinë e Punës dhe Transfere. Tani, punëtori, ndryshë është kore vlenë vetëm në dëshirën e punëtorit, nuk e kanë fuqinë sindikatët që i kanë pas maherët. Fatkesisht, është shumë normal që nëse dikush e merë dhe analizën gjenezën e kove të fundit, në degën time, nuk e di shka të them. Sigurisht, po bënd përpjekje, sa do t'ja rinë. Po besoj që nuk do t'ja rinë, po përndryshe. Sa përndonë në degën i vi? Po përndryshe, dhe me thonë, në programin e vetëvendosis, pika non e thëtë kryeministri. Aty e thëtë e sekretari i partisë vetëvendosis. Pika non thëtë, do të bëjmë organizimin e sindikatës sektorit për jatë Kosovës. Mene me mentash. Do më thonë, nuk i përqeni së vazemi, sepse po fletë, i ka një herë, po fletë edhe një farforme, une nuk ta vesëfër, ta i përqena nuk i përqeni, ishë, absolutisht. E ajë duhet me gjithë dikën, qysh për i përqen dikush atina, ja, budan. Po flasë në aspekt të bësë për kësë ma gjanisë atë une. Ne e kemi fituë një, po themi kështu, njerëzit edhe punëtorë dhe institucionet e din që unë jemi pa kompromis të sene, jemi pa korruptum të sene, sepse kur ti thush kryeministrit dhe ministri financa e ki keq këta, për gjithë ditë. Unë e tash, në moment kër erdhë, kryeministr, personi i parë sindikalistëve që ka qenë për me më kontrolu, ka që inspektor të une. Që e tha, më falë, ke bo protest, po valla, apo në e qëtë qëto letra. Po e valla, pe qësë, e lype në letra, a i registrum, po valla, nuk ka qenë letë mu registru, fidanë. Një vete gjys punë të pandalshme kur për të registruar. Është një procedurë shumë e rëndë. Dhe kur edhe kjo doli mirë, Allah e na falë, po do të me qitë edhe qëtë pare që i ki që të të këqyrim për dhe ku i e që ka je, dhe tash përfundimisht i farforme i njërë. Për ndryshe, gjdo mekanizme ka përdorë që të kryoj një po them, edhe pse unë seriëzisht s'kam kur gjithë kesh me ta, për kundrazi, a është kryeministri imi, po ata që nuk e banë këmja. A i ka premtu që ka thonë këmë i bo pagën 350 euro, a i ka premtu që këmë i bo gjykatën e punës, a i ka premtu që këmë i bo marveshjen kolektive, a i ka premtu që do të ketë orartë punës 20 orë, a i ka premtu pagë të dinitetshme, a i ka premtu një farfonën që punëtorë të sektorit privat do të ndinë vetën shumë më mirë se sa që kanë qenë. Asë një dërë i sa nuk pëndohë. Zotë në qemi së mjetë kërësit, përvejse me falendëru që të këna si sonë të jemi ju pas pikrisht, pasi që veç djekin i qema me protesta, edhe ne s'kemi qemi këtu, mi gjithë kitë vluk të zhvillimeve të fundit politiki, po adha që jemi akushtu se pikrisht sektorit manë të cërshëm, sektorit privat dhe të drejtave të punëtorit. Falendere të shumë përkone. Falendere të në nësin. Kështë e krejtë se për këtë emisionit për sonë të për te politika të zhvillimeve të fundit.
u kapëm me problemin kryesor, si u bosë bosë acionit i prap njësra këna me dalin punët, njëtin kredit, njëtin halë, njëtin borë që kemë. Ju rëjë natë mirë e shimin esër, deri nesër bofë që se rroga ka ndalë, natën e mirë.